A e dini se çfarë është haxhi? Koha e haxhit fillon me të gjitha begatit, mirësit dhe fladet e shumëta ledhatuese që na freskojnë zemrat tona e na i pastrojnë ato. Na pastrojnë shpirtrat tan dhe ndjenjat e lumturisë përhapen kudo. Gëzimi dhe lumturia shfaqen në të gjitha anët. Urime për kudo që i është dhënë mundësia të shijojë këtë rrugëtim të madh të dritës, dhe të marë pjesë në këtë tubim të mahnitëshëm hynorë.